Dhuna familjare në Shqipëri mbetet e përhapur dhe të mbijetuarit e saj rallëherë përfitojnë nga drejtësia. Kultura e mos ndëshkimit në rastet e torturës dhe keq trajtimit nga ana oficerëve të policisë përgjegjës për zbatimin e ligjit ende vazhdon. Këto janë disa prej rezultateve kryesore në raportin e fundit të Amnesty International për respektimin e të drejtave të njeriut. 3094 raste dhune në familje janë raportuar në polici deri në fund të shtatorit, ku viktimat janë kryesisht gratë, por vetëm 1/3 e rasteve apo 1200 ju nënshtruan një procesi gjyqësor. Amnesty nënvizon se urdhrat e mbrojtjes për viktimat e dhunës shpesh nuk janë zbatuar. Deri në fund të shtatorit, 1882 gra kërkuan masambrojtse, por në gjykatën e qarkut në Tiranë, për shembull, më shumë se 2/3 e kërkesave janë tërhequr apo ndërprer, ndërsa në rastet kur janë lëshuar, shpesh nuk janë zbatuar, theksohet në raport. Zhdukja e shqiptaro-maqedonësit Remzi Hoxha, si në çdo raport tjetër të Amnesty International, nënvizohet si një rast flagrant që mbetet gjithnjë një mister. Madje raporti nënvizon se vendodhja e trupit të tij nuk ju tregua të birit Ardianit, edhe pavarësisht nga deklaratat e kryeministit në vitin 2013 se vendodhja e varrit të tij do të identifikohet. Vrasja Alex Nikës, vetimet për këtë ngjarje janë gjithashtu pjesë raportit, por nënvizohet vetëm se në muajin maj oficerët e policisë, të cilët dyshoheshin për këtë trajtimin e disa demonstruesve gjatë dhe pas protestave, u morën në pyetje, ndërsa në korrik prokuroria ngridhi akuza kundërisht drejtorit të përgjithshëm të policisë dhe zëdhënësit të tij për dështimin e arrestimit të 6 oficerëve të Gardës së Republikës, të dyshuar se kanë shtënë kundër demonstruesve. Sa i përket strehimit, sipas Amnesty International, qeveria ka dështuar. Edhe për këtë i referohet rastit të hetimve, por edhe të komunitetit rom, që her pas here kanë organizuar edhe protesta. Në rastin e komunitetit rom, Amnesty International nënvizon se edhe pse Ministria e Zhvillimit Urban propozoi shtim të numrit të banesave sociale, edhe pse u paraqit një strategji e re e strehimit për të përfshirë romët dhe egjiptianët, përparimi i shënuar është i pamjaftueshëm. Për romët që u zhvendosën nga rruga Kavajës në ish repartin ushtarak në Shishtufin, Amnesty thotë se qendra ndodhet larg burimeve të punësimit dhe shërbimeve elementare, dhe kushtet janë të papërshtatshme dhe larg standardeve ndërkombëtare të strehimit. Raporti evidenton gjithashtu se qeveria dështoi për kompensimin e drejtë të ish të burgosurve politik, të cilët zhvilluan një grevurie. Ajo që raporti vlerëson është menaxhimi i kufirit nxitur edhe nga presioni i Bashkimit Evropian. Rreth 500 klandestinë janë arrestuar dhe kthyer mbrapsht, shtuhet në raport. Por nga ana tjetër, deri në fund të muajit shtator të vitit që shkoi, mbi 12.000 shqiptar kanë paraqitur kërkesa për strehim në vendet anëtare të Bashkimit Evropian, duke paraqitur si shkak dhunën familjare dhe diskriminimin ndaj komunitetit LGBT, si edhe romëve.